lezër të ndërshëm. Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ed-dinun nasiha, dini Allahut përmbahet me nasihat. Në atë vend ku nuk ka vend nasihati, është e vështirë dhe njeriu që ti përmbahet dinit Allahut azza wa jall. Vetëm një vështrim në kohën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, ku Abu Bekr Siddiq radiallahu an takon një shokun e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam të quajtur Hanzala, dhe e pyet Abu Bekr Siddiq radiallahu an dhe i thot, si e ndin veten ja Hanzala? Hanzala i përgjigjet Abu Bekr Siddiq dhe i thot, nafaqa Hanzala, mos pyet për Hanzalën, nga se Hanzala ka ra në nifak, ka bon munafik lëk. Atëre e pyet Abu Bekr Siddiq radiallahu an, i thot, përse ja Hanzala, e nin veten se ka ra në nifak? Tha, nga se kur jemi pran pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, na po kërkojton zjarin dhe na i hatëron gjennetin, jemi sikur që të jemi pran gjennetit Allahut dhe pran dënimit Allahut, vetëm sa të ndamin nga me gjlisi pejgamberit Allahut, preokupomi me obligimet ditore, preokupomi me familjarët, angazhomi me fëmijë dhe gratë. Tha, dhe nuk i jemi në atë gjendje si që jemi pran pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Thot Abu Bekr Siddiq radiallahu an, ja Hanzala, nëse është e vërtet që kjo është munafik lëk, atëherë nuk i jeti i vetmi që e nin këtë munafik lëk në zemrën tonë, po ajo që të ka ndodh ty po i ndodh ka dhe Abu Bekr Siddiqut radiallahu an. Atëherë shkojnë te pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, për shkak se në atë kohë kishin te kush të drejtohen, kishin mjek ku mjekohen tek ai. Shkuan te pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, i japin selam dhe thot, Hanzala, nafaqa Hanzala, ka ra në nifak Hanzala. Dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e pyet dhe thot, përse ja Hanzala? Dhe i tregon Hanzala. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, e pejgamberi sallallahu alaihi wasallam pasi të ndëgjon thot, walladhi nafsi bi yadi, pasha atë që shpirti Muhammedit sallallahu alaihi wasallam është në dorën e tij. Innakum law tadumun ala ma takunun ind, sikur që të vazhdoni ju të jeni në atë gjendje siç kur jeni pran meje, ose të jeni në dhikr, thot, do t'ju kishin përshëndet me laqet në rrug dhe në shtrata tuaja. Walakin ja Hanzala, ta po ja Hanzala, kështë në thanë dodh me besimtarin, një qast rritët imoni, një qast do bësot imoni. Dhe dhe të ndërshë, e cekëm këtë hadith për nga merit Allahut që të përfitojmë nga ki hadith i për nga merit Allahut, nga se më shumë se shremohet se ki hadith në vesanti me atyrë në përmes gjuave të atyrëve që se kuptojnë këtë hadith, apo atyrëve të cilët dëshirojnë që një qas të shfrin epshin e tyre dhe një qas të miren me Allahun azze o gjellë. Kja dithi pe jamerit Allahut nuk e legalizon gjunojnë dhe gjunë mëkat. Kja dithi pe jamerit Allahut në ban me dje diçka që ne pa u lodh vetën ton do të mormi këtë mësim nga Ibn Gjauziu. Kush ishtë Ibn Gjauziu? Ibn Gjauziu ishtë i cili kur këshilon të dhe kur i jip të nasihat dhe vajzë, prezentoshin më të e përse 10.000 gjematli, dhe aji është që tha një dit, dhe ndorën time,
janë pendu më të e përse 200.000 njerës në pran Ibn Gjauziot e publikuan islamin më shumë se 200 personë. Tha dhe prezentoshin më të e përse 10.000 njerës dhe Ibn Gjauzio ishte i vetëmi që arriti që ta ban që të loton Siria ti që nuk ka qajt as njëherë për Allah. Tha një ndjet brejdit, dola dhe fillova të këshilloj për Allah. Tha shiqova majtës dhe shiqova gjaltas, prezentoshin më të e përse 10.000 gjematli, të gjithë lotonin dhe qajshin për Allah. Nga se Ibn Gjauzi fliste nga thellësia e zemrës, e pastaj e uli kokën Ibn Gjauziu dhe tha, ju drejtu vetës e ti duke pëshpërit dhe duke thonë, qfar përfiton të Allah nëse krejt këta gjematli shkojnë gjennet, e pastaj ti hedhësh me fitir në gjenem. Pastaj mbulon kokën Ibn Gjauziu dhe thot, Ilahi vëse jidi, o zoti im, o zotriu im, nëse keca këtu që të më dënosh me zjarë, të lutem o zoti im, mos e publikon dëshkimin tim pran gjematlive tim të mi ditën e gjikimit. Dhe këtë nuk e them për vetën tim, po e tham për ti o zoti madhë, nga se mos ken mendim të keq ata që më dëgjojnë dhe të thojnë, ditën e gjikimit. Allahu e ndëshkoj dhe dënoj atë që thëriste në rrugën e ti. O zoti im, tha kja është Muhammedi sallallahu alaihi sallam, kore këshilluan dhe i than, ndëshkoj dhe mbite, o Abdullah ibn Ubej ibn Selul, monafikin më të madh, tha pejgamberi Allahu tha, jo, nga se të qertë flasin dhe thojnë, se Muhammedi sallallahu alaihi wasallam i ndëshkon shokët e tij. Pra vëllai të ndersh, Ibn Gjauzi tha, kur e lexova këtë hadith të Handhalës, u ndala pak dhe thash, pse Handhala dhe Ebu Bekër Siddiku nuk po janë një gjengje sikur kur po janë pranë pejgamberit Allahut? Tha atëre kuptova për dy arsye. E para arsye thotë, nga se nasihati dhe vajzi është kam gjiku i zemrave. Seher që thot Ibn Gjauzi, tha nasihati dhe këshilla, fjala Allah dhe fjala pejgamberit Allah, janë kam gjik të zemrës. Seher sa ma fort imshon, sa ma shumë dëgjon aq më tepër dhe zbutet zemra. Sikur që kam gjikun që nin dhimbjen trupi, e disa dhe janë të veshur më hol, e disa të qerë, vjeshen më trash, tha dhe kështu janë zemrët, disa zemra janë të gjveshura prej gjunave, që një këshil e Allah t'i banë dobi, e nin nasihatin thelsia zemrës, ka zemrat të cilat janë të mbështjellura me mëkate dhe me gjunoe, si kur ata që janë mbështjell trupin e tyre dhe nuk e ndin dhimbjen e kamxhikut, ta kështu janë zemrat nëse i përku, nëse zemrat i përmbush apo zemrat i mbështjell gafleti dhe pakujdesia. Kjo është shkaku i parë. Për atë pranë pejgamberit sallallahu alaihi wasallam ishin sikur ata të cilët janë pranë kamxhikut, sa herë që i mëson kamxhiku e nin dhimbjen trup. Kështu ka qenë nasihati. Pranë pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, tha për këtë arsye, tha kishte shkaku i parë që ju rritte imani dhe ju zbutshin zemrat, zbritte qetësia dhe lotontesin. E dita, nga se në ulshin në vendet më të dashur të Allahut, vendet që Allahu Azza wa Jall i veçoi, i dalloi, me xhlise që Allahu Azza wa Jall i gradoi, që tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, majtama qaumun fi beyti min buyutillah yatluna kitab Allah
أو يتدارسون فيما بينهم. Nukrumbullohen dhe mblidhen muslimanët me një gjami prej gjamive të Allahut, me një shtëpi prej shtëpive të Allahut, që të mësojnë librin Allahut apo të mësojnë dinin Allahut. Illa nezelet fihi musekin, zbretqetësi në shpirtat e tyre. Wa ghashiyat humur rahme, dhe i mbështjell dhe i përfshin rahmeti Allahut. Wa ghashiyat humul melaik, dhe i mbështjell dhe prezentojnë me laqet e rahmet. Natë me gjlisë si thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, illa nazalat fi musakin wa ghashiyatuhum ar-rahma wa haffatuhum al-malaika wa dhakarahum Allahu min ind. Dhe Allahu një nga një i përmend mesin e melekëve. Ta për çkak se në xhamin janë prezent shpirtrat më të gjalla dhe gafleti është më larg tyre.